Bashkimi Demokratik për Integrim mbajti tubim para zgjedhor në komunën e Kumanovës, ku prezantoi programi zgjedhor dhe kandidatin për kryetar të këtij qyteti, Arif Latifin. Në fjalën e tij para të pranishmëve, kryetari Ali Ahmeti theksoi se ndjehet krenar që nga Universiteti Shtetëror i Tetovës në Kumanov doli gjenerata e parë e të diplomuarve shqiptar. A i ftoi qytetarët e Kumanovës që të dalin në votime për të zgjedhur sa më shumë këshilltar shqiptar me qëllim realizimin e të gjitha projekteve të rëndësishëm për qytetarët shqiptar. Këtu është ajka e Kumanovës për të sjellë në kujtesë ngjarje që ka ndodhur 4 vite përpara. Dhe unë kam bërë kompromis, e kam pranuar. Edhe nga rrethi që vi unë, kam treguar fleksibilitet, po njerit kam treguar gjakftotësi për mision dhe mision të arsimit. Dhe kam bërë kompromis me komunën e Kërçovës. Kam shtyrë mandatin me qëllim që në Kumanov të përfitojmë në mision. Sepse arsimi është pjesë e misionit. Nuk është program zgjedhor që në Kumanov të votohet në Parlamentin e Maqedonisë hapja Universitetit Tetovës me shumë rëndësi për këtë vend. Kandidati i BDI-s për kryetar të komunës së Kumanovës, Arif Latifi, premtoi realizimin e shumë projekteve në fushën e arsimit, ndërtimin e shkollave, modernizimin e tyre e të tjerë. Ai premtoi edhe shumë projekte tjera infrastrukturore si dhe në fushën e bujqësisë.